Si që dhamë të drejtë dhe kronika tuaja, kryesisht pensionistëve, por edhe atyre që janë në ndihmë sociale të papunët, të varfrit ekstrem, të gjithë këta nuk është se është e mundur nga ana e qeverisë që të ndihmohen mjaftueshëm. Këtë duhet ta kuptojmë se nuk ka para mjaftueshëm në buxhetin e shtetit. Fakti që ky buxhet në 1/3 jep para për të subvencionuar subvencioni shkur je para, sepse një skeme caktuar ka nevoj patire që të mbajt në këmë që të ketë eksistencën dhe më vonë. Kjo është skema e pensionit e këne. Praktikisht, buxheti i shtetit është detyruar të japi çdo vit 400-500 milion euro subvencion, sepse kontributet për sigurime shoqërore nuk janë të mjaftueshme të mbajnë këta rreth 700.000 pensionist me pensionet që kanë të shtetit. Indeksimi është një mas vetëm për t'i ruajtur nga rritja e çmimeve të larta në treg. 8.6% që ishte, si thua, shtesa e fundit në nivel të pensionit mesatar është diku aty ke 13-14.000 lekë të vjetra në muaj. Është diçka për t'u ruajtur nga rritja e çmimeve, por nuk është për të patur një pension dinjitos. Kështu që të gjitha ata qytetarë që në kronikat tuaja po e japin këtë opinion që realisht ndjen keq me pensionin që marrin, kanë shumë të drejtë. Por të kemi parasysh një gjë që duke qenë rreth 700.000 lekë, të arrish të shtosh vetëm 14.000 lekë të vjetra në muaj është një sforcë për buxhetin e shtetit që për këto 2 vite përkthehet në rreth 235 milion euro më shumë. Kështu që të arrish të bësh të ndjeshëm pra këto rritjet pensioneve, ajo 2.3 miliard që ju me të drejtë e veçuat ka 7 miliard eurot e buxhetit të vitit të ardhshëm për pensionistët, për personat në nevojë, do të duhet të ishte dy fishi. Pra vetëm me dy fishin, qartë. Me 4.6 miliard, po atëherë me çfarë do të jetë pjesa tjetër e buxhetit, sepse 1.8 miliard euro i ke vetëm rrogat të administratës. Kuptoj.